Ju lutem, zoti Shehaj, kalendari është miratuar, e kemi miratuar kalendarin. Ju lutem, zoti Shehaj, në adresën tuaj të e-mail-it keni të gjithë informacionin. Uluni, mos prishni rendin në sallë. Zoti Shehaj, ju tërheq vëmendjen për prishje të rendit në sallë. Ju lutem, uluni! Ju lutem, uluni! Zoti Shehaj, uluni në vendin tuaj! Kolegë, vazhdojmë. Ju njoftoj se me shkresën nr. 469. Zoti Shehaj, ju tërheq vëmendjen për fjalorin e përdorur! Uluni në vend! Projektligji “Për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 8874, datë 26.3.2002, “Për kontrollin e lëndëve që përdoren për fabrikimin e paligjshëm të lëndëve narkotike dhe psikotropë” dhe projektligji “Për disa shtesa në ligjin nr. 7975, datë 26.7.1995, “Për barnat narkotike dhe lëndët psikotrope”, të ndryshuar”, të diskutohen pas zhvillimit të interpelancës me ministrin e Drejtësisë.